Mua nuk më ka thritur as kush për mbledhje grupi dhe nuk kam asnjë dieni që po mblidhen firma, s'po mblidhen firma, çfarë po ndodh dhe cili është procesi. Un kam një dhe vetëm një qëllim këtu në parlament dhe përpiqem që ta transmetoj ashtu siç e kam edhe në Partinë Demokratike. Ta bëjmë Partinë Demokratike fort sfituese, ta bëjmë Partinë Demokratike alternativ. Të merremi me shqetësimet që kanë qytetarët, sepse për mua është e papranueshme sot që është opozita më pak e besueshme se qeveria. Nuk mendoj dhe nuk kam menduar asnjëherë që Partia Demokratike duhet të arrinte në këtë pikë. Ka një kryetar grupi që unë besoj që në të mirë në të keqë e ka ushtruar funksionin e tij. Mënyra se si bashkohet Partia Demokratike, dhe nuk është kjo mënyra se si bashkohet. Mënyra se si bashkohet Partia Demokratike është duke mos e copëzuar atë, duke qenë gjithë bashkë, edhe duke dalë edhe me kandidat për bashkë në këto zgjedhje lokale. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.